pas një pune disa mujore të ekspertëve shqiptar në diaspor të cilët kanë punuar në Universitetin e Korçës, Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu ka prezantuar projektin e transformimit dhe zhvillimit të këtij universiteti me qëllim profilizimin e tij. Një nga qëllimet e këtij plani është kthimi i universitetit në smart dhe fuqizimi i diplomave. Një plan i cili synon të profilizojë Universitetin e Korçës, por edhe të jap një model se si ky plan zhvillimi mundet që të drejtoj dhe zhvillimin për universitetet tona rajonale në mënyrë që ato të jenë edhe më tërheqëse për studentët, programet e tyre të studimit të mundet që të orientojnë pikërisht zhvillimin për sa i përket tregut punës, por edhe zhvillimet rajonale. Do të kemi synim që të shkojmë drejt universitetit smart, pra atij inteligjent, ku pikërisht Universiteti i Korçës do të orientohet drejt teknologjisë dhe zhvillimit bujqësor, por pa lënë më një anë edhe programet e tjera që kanë të bëjnë me shkencat humane. E pyetur lidhur me programet e studimit prioritare, ministrja ka bërë me dije se këtë vit do të ketë vetëm 100 kuota për programet prioritare në gjithë vendin, duke bërë një riorganizim të këtij plani. Fokus janë mësuesia, bujqësia dhe shkencat e natyrës. Ne jemi të angazhuar që çdo vit të kemi një mbështetje për studentët që studiojnë në programe prioritare. Për këtë vit ka patur një riorganizim të mekanizmit që i përket mbështetjes me bursa sa paga minimale. Do të jenë 100 kuota studimi, të cilat janë të shpërndara në të gjithë vendin. Fokusi është mësuesia, fokusi janë shkencat e natyrës, fokusi gjithashtu është edhe bujqësia dhe këto janë sigurisht kuota të cilat janë të reja për universitetet. Duke u ndalur tek ndërkombëtarizimi, Manastirliu krahas diplomave dy fishe, thase ndërtimi i kampuseve universitare do të ngrejë imazhin e këtij universiteti. Ndërkombëtarizimi është pjesë e programit të transformimit dhe planit zhvillimor të transformimit të Universitetit të Korçës, ku programet e përbashkëta të studimit, diploma dy fishe, por edhe hapja e kampuseve të universiteteve në këtë universitet është një prej objektivave tona, ndaj ndërkombëtarizimi është pjesë e pandarë e procesit të profilizimit. Në Universitetin e Korçës ka më shumë se 56 programe studimi me afro 3000 studentë, ndërkohë që ka programe me numër minimal regjistrimesh edhe për këtë vit të ri akademik.